Një libër se si na shohin ne udhëtarët e huaj. Një libër i shtrirë në kohë, një libër që ka një kontribut të çmuar jo vetëm për bibliografinë, mjaft të ngjeshur edhe të plot. Një libër që na sjell në sytë e udhëtarëve të huaj këta që janë njerëz të ngritur të kohës, intelektual, udhëtarë që kishin një farë, po them kështu, një farë potenciali, jo vetëm krijues, por edhe një farë pozite për kohën, apo jo? Dhe në kohën e Ali Pashës ka pasur shumë të tillë. E çuditshme është për Ali Pashës. Edhe ky libër më ka dhënë shumë kënaqësi. Edhe fakti që u botu nga Akademia Shkencave më dha një entuziazëm shumë të madh. Dhe ditën e inaugurimit librit erdhën shokë shoqet mia kur u bë promovimi të gjimnazit 8-vjeçares të universitetit normal. Po erdhën student, ish student, dhe unë isha super e lumtur, dhe libër që më ka dhënë shumë kënaqësi. Natyrisht i referohem përsëri që historia është me fakte, nuk mund t'i thush gjërat në mënyrë voluntare kot, do i referohesh gjërave, po gjithë thotharët që kanë ardhur në Shqipëri janë mahnit me Shqipërinë, janë mahnit me shqiptarët. Me zakonet, dhe me zakonet, me pritjet, me gjitha, po, shumë bukur. Dhe kjo është gjë që të bën shumë krenar, dhe pse jo të mos thuhen këto gjëra. Bilën fund librit, se gjithmonë e them, pjesa që më pëlqen më shumë është pjesa e epilogut, dhe aty shënoj që bota është shumë e vogël. Dhe në këtë botë vogël, Shqipëria është një vend shumë i vogël, por shumë interesant. Dhe është në kryqëzimin e rrugëve Veri-Jug dhe Lindje Perëndim. Dhe këtu i referohem Tor Hajërdallit, sepse kam pas fatin e madh që kam taku dy herë Tor Hajërdallin. Në 95-ën Tor Hajërdalli erdhi në Shqipëri, s'kishte ardhur ndonjëherë përpara, dhe nuk e dinte që ne e kishim lexuar Ekspedita Ra Ania Kontiki, nuk e dinte që ishte përkthyer shqip. Aventurier i jashtëzakonshëm norvegjez, që ky bëri një anije prej Kashte në vitet 30 dhe kaloi nga ishujt Kanarie të Spanjës në Amerikën e Jugut dhe atje zbuloi ishullin e Pashkëve. Dhe i thoshte, në antikitet, prehistori, njerëzit janë taku me njëri tjetrin, me mjetet thjeshta, ka pas kontakte me njëri tjetrin. Po, edhe pastaj në 97-ën, unë isha në Amerikë, dhe ky ishte i ftuar nga National Geographic për të bërë një bisedë dhe natyrisht shkova, mbajti mend dhe bile ato viti kishte prur dhe Arnisës Kartolin, vajzës madhe, urimi për vitin e ri për Krishtlindje dhe që takim shumë i bukur, ai vdiq më vonë dhe në 2000-shin mund kam qelluar që kam qenë në Oslo, kam pa muzeun Kontiki që norvegjezët e kanë vlerësuar shumë. Dhe them gjithmonë sa ide të bukur ka pas ky. Që bota e vogël, njerëzit kontaktojnë me njëri tjetrin dhe shpërndahen kulturat. Prandaj thash, Mezdheu ka shumë pasuri kulturore që nga antikiteti hershëm edhe përpara antikitetit, që kanë edhe ngjashmëri dhe lidhje dhe të ndryshime, sepse çdo vend ka ato partikularitetet e veta. Kështu që ky libër ka që nga periudha humanizmit dhe lindet me Qiriakun e Ankonës, që erdhi vizitoi Shqipëri, botoi këto të dhënat për Shqipërinë dhe vazhdon deri në fund luftës dytë botërore kur Shqipëria u mbyll, pastaj nuk kishte më vizitor që të vinin përveç miqve të partisë asaj kohe. Po të gjithë udhëtarët shkruajnë të manitur, kurse ajo që theti periudha Ali Pashës është periudhë shumë interesante, sepse ishte edhe koha e Grand Tour në fillim të shekullit 19, që lëviznin nga Londra, nga Parisi, nga vendet e Europës, Veriut, drejt jugut, që edhe fillimi i lindjes arkitekturës neoklasike, sepse u manitën që pan këto vendet arkeologjike të Romës, të Athinës, apo të vendeve tjera. Dhe Ali Pasha kalonin nga Janina dhe i ka prit gjithë, i ka lanë gjithë pamen. Për shembull është një arkeolog danez, Bronsted, a i ka botu dhe një libër intervista me Ali Pashën. Shumë e bukur, ishte arkeolog, a i dhe kishin qenë një grup shokësh në dasmën e Gotës, dhe shkonin për të gërmuar në Tebë dhe ndaluan Janin. Dhe përshkruan në detaje si i priti Ali Pasha, gjitha me radhë, dhe shumë interesante. Dhe Ali Pashën e vranë në 1822-shin, dhe në 1830 në Janin shkon Benjamin Disraeli, që bëhet më vonë kryeministër i Anglisë, dhe i kishte lexuar këtë libër dhe thot, si ka mundësi, thot, ky pallati Ali Pashës me kaq shkëlqime, si nuk ekziston më, ishte rrafshu pallati.
1830-ën, e çuditshme shumë. Po periudhë shumë interesante kjo. Kështu që të gjitha janë të pasqyrueme. Dhe për Alipashën është një studius tjetër shqiptar, Irakli Koçollari, që ka bërë botime shumë bukra. Po. Edhe ai ka të gjitha me fakte, me referenca, me këto shumë bukra.